Qa thua për Zotin? Vetëm do mblini t'ja u spjegoj mbasi ta lexoj, okay? Okej. Shteti. Urdhro. Finalist. Me. Vëllai i madh ju sfidon me një quiz ku vë në provë njohuritë dhe kujtesën tuaj për rrugëtimin dhe disa nga dinamikat kryesore të shtëpisë. Të ulur në living, ju duhet të dakordësoheni për përgjigjen përfundimtare. Kujdes, nëse gjeni më shumë se gjysmën e përgjigjeve të sakta, vëllai i madh do t'ju ofrojë një shpërblim. Ju mund të kërkoni çfarë ushqimesh të dëshironi për darkën e sotme. Ua! Që do të thotë? Super. Ua! Atëherë, në monitor do të shfaqen pyetjet për një situatë caktuar të shtëpisë. Po. Ne duhet bijem dakord që të japim një përgjigje. Sakt, okay. Të katër duhet të japim një përgjigje. Yes. E kryem. Nëse Kena me hongër sa dush, yes. Prit, prit. U kry. Prit, o Po nu. gjetëm mbi gjysmat. Nëse përgjigja që japim ne është e saktë, Po. del përgjigja tjetër. Nëse përgjigja që japim ne nuk është e saktë, vëllai i madh na thot përgjigjen e saktë dhe vazhdojmë me tjetrën. Okej. Qartë, okej. U kry. Ciao. Okej? E kuptuam, po. Hajde. Vëllai i madh, Fokusoni. Jo, një sekondë. ja të marri syzet Laert. Fokusoni. Po. Që të lexojmë pyetjet.